Për të rigëzuar. Gëzuar, gëzuar. Akoma gëzuar. Dita e pare vitit, që ishte ditë e mirë, po pra. Takohen që t'ja them të gjithë shqiptarëve një gëzuar të madhe, qofshim këmbar edhe ne në këtë natë, e cila vërtet është një natë shumë e veçantë, jo vetëm me fillim vitit, por sikur edhe shënon se si do heci viti. Kështu që ne të dy jemi me të kuqe, jemi të gëzuar bashkë me të gjithë familjarët tanë edhe me juve këtu në studio. Ju themi të gjithë shqiptarëve gëzuar. Gëzuar vitin 2024, të jetë një vit sa më i bukur dhe i lumtur për gjithë familjet shqiptare kudo qofshin. Kënaqësi. Unë po ulem Ardit. Po. Përpara se të ndjekim ato që do të ndodhin sot, do të kemi një insert për të na rikujtuar një nga momentet e seancave të ndërmjetësimit. Shihemi në gjyq të disa javëve më parë. Le ta ndjekim së bashku. Sot kam thirrur këtu që ti bashkë me përparimin gjeni lekët e babës time dhe të vllajt tim, edhe ta qepësh atë gojën. Unë nuk kam pritur 8 vite që ti kthehen lekët babës tim. Po më mashtroj, moj. Si të mashtroj? Si që më mashtroj? Ani, para se që këmë të mashtrimi, a ka mund si të nashpjegosh, sot jeme përparimin ti apo si e njerë? Jo, më i zonjë, ku është përparimi, pra, këtë po themi, ku është përparimi? Ku është përparimi? Po i fitojmi, kemi një zyrë notariale në Peshkopi, para zonjës Malinda Jangulli në 9.2.2017, ku a dhënë si ka qënë Zenel Salkurti. Baba im. Me kiu, Salkurti. Është vëllaj. Është vëllaj. Mirushe, kryezi, pra ju ishit martuar në ato. Po, në ato isha me celibrim. Shumë mirë. Dhe përparim kryezi është Hua Marsi. Përparimi tani është ish bashorti juaj. Po. 22.000 €. Ku je timi? Ku je? Hua Marsi deklaron se këtë shumë e ka marrë në vitin 2015. Okej. Këto euro janë dhënë jashtë kësaj zyre notariale. Okej. Dhe do të kthehen në datën 31.3.2017. Shkoj të marrë kredi atje, sikur i ka fut babën tim me marrë kredi. Zonjë, juve keni lidhje me këtë përparimin njëse. Po nuk kemi, nuk na kemi dhënë asnjë numër telefoni, asnjë gjë që neve ta kishim telefonuar. Ai ka numër, ata nuk kanë lek, ai nuk ka lek. Ne nuk e dimë edhe versionin e përparimit, ë, se kur ta gjejmë përparimin për t'i folur, ne nuk e dimë se çfarë do thotë. Nuk e dimë se çfarë do thotë. Besoj që gjithë shqiptarët e kanë parë, ka qenë një nga seancat e ndërmjetësimit më të forta në fakt që ne kemi pasur midis dy motrave, dhe në fakt ne përparimin e gjetëm. E gjetëm fal fjalës tonë drejtuar pikërisht në këtë studio. Përparimi ka marrë që në natën e parë të daljes të këtij emisioni dhe ja ku jemi sot. Me shumë keni biseduar me të. Po, me shumë vështirësi, ai ka pranuar dhe të dali publikisht. Atëherë ftojmë. Përparimi. Mirë se vjen përparimi. Është njëra çata zotrin aty si Gjelbreu na kush ishte ky Arditin. Po? Se keni thonë ju kosovari, kum po kosovari ne keni live 24/7, ne keni kudo, na është në Ballkan, na është në Evropë. Unë përgjigjem gjithë po, drejtësisë. Faleminderit, faleminderit. Përshëndes gjithë shikuesit. Përshëndes Zorin Jona Çovanin. Edhe Eni Çovanin. S'ka problem. Po. Zojen se kemi pak ngarkesa nga rruga edhe ashtu. Patjetër. Po, faleminderit. Faleminderit për parim, për ardhjen tuaj. Përshëndesim gjithë edhe kosovarëve kush do gjithë na ndjekin. Patjetër. E përshëndes nonën teme si e kam nga shpirti, nga zemra se shumë e sinqert kon grua, se kishin fol shumë kundra nonës, po ta shohim drejtsinë në fund, do të presim nga. Patjetër, patjetër. Besoj që nuk kemi folur ne, ka folur personi i cili kush ka folur, do të jetë përballur sot. Do të shohim drejtsinë nënës time ku po di kam mamia me bë magji apo ashtu ku di unë si mamia me shkëta shkollë nuk ishte fare si di magji. Në rregull, në rregull. Atëre okay. Ardit, ky është përparimi. Përparim kryeziu vjen sot nga Prizreni. Po, unë jam përparim kryeziu nga fshati Billush, komuna Prizrenit. I përshëndesim pra të gjithë shqiptarët e Kosovës. Përgjithësi edhe në fillim viti gëzuar të gjithë kosovarëve. Përparim, sa përparim kryeziu ka në Kosovë? Me qindë apo vaki. Po pra, sepse filluan të binin telefonat që si nuk i that emrin e babait. Unë jemi biri Alis. E kuptova, sepse shumë përparim kryeziu. Deputeti është edhe kryezi, deputeti. Eksakt. Ah, ka një deputet, po, do? Ka, edhe të involvuar me politikën, në kështu që më shkruan dhe donin të dinin se cili prej përparim kryeziut ishte. Ja, si e kumë të gjuhë, do më thonë, unë ishem në rrugë të eme, në punë të eme, okej.
Si e kom të gjuhe, unë dinva shumë keq. Drejt për drejt i kom rao e në qëvani, ty së kom kap, kom shkruit, për nuk e di a ke për cjell të gjenë, nëse kom shkruit e ti, drejt për drejt i. Kom shkruit edhe familje Salkurti, ku ish ishtaj në Kiju, nuk përgjigjit, fare, fare, si kom shkruit me sakë. Okay. Të shajmë kush është për balë për parimi. Gjithmonë Merushja. Merushja, ftoj Merushja. Mirë se vjen, Merushe. Gjithashtu, në publik kemi dhe... Po, në publik kemi vllajën e përparim kryeziut, festimin, festim kryeziut, kemi edhe dajën e zotit përparim. Përshëndet, Ardit. Përshëndetje. U qëmë festim kryeziut nga komuna përparim. Festim kryeziut, po, vllajë i përparimit. Ndërkohë që këtej kemi Lauretën, e nderuar, Laureta, përshëndetje. Përshëndetje. Motra e cila besoj që gjithë shqiptarët e kanë parë përballë Merushes. Faleminderit shumë për këtë mundësi që e ke bë sot për neve. Dhe ju lutem, për faleminderit shtetit. Zotria që keni në krah, i cili edhe ai është i involuar në këtë histori. Sot është vllai im. Po, ju lutem mikrofonin. Përshëndetje Ardit. Përshëndetje. Përshëndetje. Sot kemi ardhur këtu. Pra ju jeni vëllai i këtyre vajzave, apo jo? Jeni zotin e ki, apo jo? Po, zotin e ki. Gëzohem, gëzohem. Çështjen bëjnë tek ju, zonjë jeni? Nuk është një rast i lehtë, është një rast i vështirë, është një rast që sigurisht nisi me dy motra, dhe besoj që do përfundoj sot me përparimin dhe Merushen, dy ish bashort, në një kohë të shkurtër relativisht, kanë konsumuar një marrëdhënie martësore bashkëshortore me njëri tjetrin, dhe më pas, pa tjetër, që kanë lidhur edhe disa konflikte për shkak të një shume të konsiderushme parash prej 22.000 eurosh që Merushja pretendon në përmjet një kontrate që neve e lexuam dhe në seancën e kaluar, një kontrate huadhënie, ja ka kaluar zotit përparim kryeziu. Po, për para se ne të fillojmë edhe njëherë, të gjithve ju këtu në studio, të gjithë shqiptarve që po na ndjekin në këto momente, gëzuar vitin e ri 2024, t'ja kaloni sa më bukur me familjarët tuaj, t'ju gjej ky vit sa më mirë dhe t'ja kaloni gjithë vitin sa më të lumtur dhe sa më mirë në familjet tuaja. Faleminderit të gjithë shqiptarve. Dhe veçanërisht atyre të Kosovës, meqense kemi përparim kryeziun, i cili ka ngritur dhe disa pretendime ndaj meje njëherë personalisht, për faktin që kemi përmendur fakte të cilat janë pa vërteta, por edhe njëherë i them përparimi dhe të gjithë personave të cilët përmenden në këto rubrika. Përmendeni nga protagonistët që vinë në këto rubrik. Jo nga Eni Çobani. Eni Çobani përcjell shqetësimin që sillin protagonistët. Por ama, në momentin që ju ndjeni që ka të pa vërteta dhe fakte të pa argumentuara, ja ku është sheshi, ja ku është mejdani, ja ku është dhe Eni Çobani, nuk lëviz, derën e keni tapur, hajde ta zgjidhim deri në fund, çdo proces të kaloj me ndërmjetësim dhe në fund të dali e vërteta. Të gjithë jemi të interesuar vetëm për të vërtetën. Faleminderit. Përparim, fjala është për ju. Emisionin e keni ndjekur, rubrikën e keni dëgjuar, keni ngritur disa pretendime, ja ku i keni Merushen, Lauretën, Nekiun. Po, unë jem përparim kryeziu. Po. Edhe, do gjona si i kanë fol, ajo motra ish. I kanë fol me një drejt. I kanë fol me drejt si i ke marë papa i tim lejt borç. Moment. Laureta, pika par, jem, japim kohën edhe përparimit flasi, do keni kohë dhe ju, të lutem, po? Unë jem, dhe më thonë, këmë qëndru në hotelin Asezojes aty. Po? Po dhe më konë një klient. Ke qëndruar si klient? Bravo, i pajta do allet do derte, ma gjetën një gotës kjo më rrushe ishte. Po? Edhe okej, këtë kismet, shku mu takuëm me burin asaj, shku mu takuëm i atin e vetë edhe vlajnë, pijem një kafe dhe okej. Edhe njësë më zane me nejtë kontakt. E si kanë thonë, jo për parimi ka nejtë dy dita, pës ka nejtë ti që ka vun qilibrime, pa qilibrime nuk i dizi, me mua jo zoja ka fletë edhe në shpit vetë, edhe në shpit teme, edhe në për hotel, edhe në për pushime kemi pushuve. Zotri, erdhe këtu ke fletë të këndere, edhe tjetra. O, zot, aske tur, tjetra, tjetra. Masanena, unë për momentin nuk e ku marrun as për gënjeshtra, as për pare, as për mashtrime. Gjitha mashtrime i ke? Mu ka një muhe kjo zoja pak. Gjitha mashtrime i ke?
Por isha un gruaja jote. Edhe unë për momentin jam po ai burse ja plotësojshëm. O zotri, edhe ai mori lekët bot. Kush ti që un gruaja e përparimit? Jo, kur isha un gruaja jote, pse sa morë me vete? Pse e pre vete pilë? Në moment po ta aksidentin, po ta qendrova në burg momenti. Se u zhduk e një vit rresh na për Tiranë. Un sa kam ditë se ti ke bë aksident. Ke pas vllajin tëm, ke qenë te vllai jam, ke pas shtëpinë tëme, si shtëpiton, të kum thon Mirushë, hajde kur dushe ke i shtëpinë tënde. Ti herë kanë qenë familjen tënde. Pesë herë ke qenë. O zotri, ke marrë lekët borxh, papës time, dhe duhet t'ja kthesh lekët borxh. Laureta, nuk mund të flasim ti. Dgjoj, mos gënjej, se gënjej letrat. Kam bë letra për jashtë shtetit, i kam letrat në sistemin tim. Ti e kre, po me. E mashtru, po ta them sot pra publikut mashtru. Që tani fillon me mashtrime, që tani. Ore, më keni mashtru ju, se s'ke mashtru kanë une, pëse të mashtru. Ej, ti mori lekët, babaj tim, kreu këtu, kreu. Kur je martuar me zonjën të lutem, kur ke lidhur martes? Dejte një jafë, jo të i gjerëstime, pole me fjerën time, jo me mu. Gote një vite, 7-8 muje, une 3 muje, t'i shka ku ngajt mas qilimrimit. Vllai vet tani një vit e shkollën, të lutem, të lutem, një vit e 7-8 muaj. Jo, një vit ndodhi, një vit ndodhi, po. Ke qëndruar i martuar me letra apo ke pas grua tamam në shtëpi? Ora kemi nai të shtëpia, kësaj faleminderit më ka respektu ka ardhur në shtëpia jeme, kemi nai po. Ora po gruaja nuk vjen ore ri tek burri, si vika tek shtëpia. A ka qëndruar tek ty kjo? Ka qëndruar, ka qëndruar edhe në shtëpi tek. Pra një vit ka qëndruar tek ty. Jo, s'ka dhënë shumë gjallë, punni muj. Ti gënjesh tani nuk ka e bërë, muj tani ka bërë 3-4 ditë, 5-6 ditë që ku kam edhe vllajin 5 herë për shkollë. Ai kishte grua ti këtë mohë, ai mori për grua. Po pse se morën në shtëpi? Po e marrën me kurtush, po kjo mos anena do të domethënë me përfundu punën e ekuilibrimit. Me përfundu punën e ekuilibrimit me botosën. Po. Dosëm kjo së më priti mu se më zane kishte ka prukë të vita. A e përfundove që li primi. Momentin, ajo zoja ku përmë të pëtë atje pare. Pare, kur i për pare, 22 vjetë. A ka mund që i më së përzjetë a zoja. Zotri, e përë që li primi, pësë u shduke, zotri. Tani, Laureta, Laureta, të lutem. Zotri, për 3 muaj ka për... Jo, të lutem. Kështë ka masa las bërsh, ti falim nere se konë misi me bom misit. Tim ke borç, jetën sun ma lash do vujtje 8 vite e këtu. Ti sun mi lajsh mu, sa t'kesh jetë. O, ma shtu, ti tim, ti ima... Përmërin, jem bënë burë dhe jem burë prapë. Ti si burë, ti e legë. Burë jem bënë, dem papa dem edhe jem. Të gjohë, të gjohë, të u shduke. Ti e mashtrove babën tim. Që e mashtrove, si ku i dishtim, sen dhe minja. Atë kam të alë bërgjë, atë kam të gjohë. Një fit u shduke, mi të kemi qitë. Kështë ta kam asë një lutë e maskitin me më gjohë. Mashtrove, ju e shmanu me shkojë. Përparim, përgjigjuk ka u shduke, një vit e gjithëm. Ej, nga 2015 e mrapa, si ta kumë me mu. Për momentin, se gënjen, ja se gënjen, nga i para. Se tur, po t'ja bëjmë atër statë e dikush, këtë gjithë që i ke poti, po t'ja fësh me gënjen, sra. Ok, atëre, atëre, më fanë, dëgjoj, më fanë një pak. Si shqiptar të edukuar dhe të kulturuar që jemi, po pra të lutem, më fanë, Jo, të lutem, Merushe. Merushe, një moment. Edhe një herë. 8 vjet kur ishe burr. Pse sa morë grun? Se u shtuke, u shtuke një vit e gjysmë. Më fal, më fal pak. Më fal Merushe. Jeti, më fal Merushe. Nuk kaloj. Ti ishe burr? Nuk të morëm si kec. Të kapëm si mafio. Të lutem, më falni. U shtukshë. Ne u futshim nga dera, ti ikshim nga dritare. O zonj, në qofë se, më falë pak, në qofë se do vazhdosh të flasësh këshu, edhe unë do ikja nga dritarja se aji, se nuk duroj dot. Dritarja të këthe borqin. Jo, një minut pak, pra kështu si po silesh, edhe unë do kësha ikur me, më falë, me një silje si i jotë, ja, mua më vjen të iki. Më falë, ja ta theme edhe një herë, nëse jemi shqiptar të edukuar dhe të kulturuar, do t'i gjojmë zotrin të flasi. Po qëfar do t'i gjojmë për artit mashtrime nga i para? Po si pëkit nga puët, po mashtrime... Ora, mashtrus! Si erdhën pëkit nga puët, nga milotim quët, dhe më thëmë peshkopi. Po vi, a ishe sinqer? A ishe sinqer? A ishe sinqer? Unë atë parët nuk ja kam. A i zotrija 3 euro më ka që për nonën për operacion, i di unë se sa pare i kam ati. E mund kanë shtim, kanë kinda punë, nga miloti, qajo, qajnë e kio dhe një shësrus tjetër, unë e këm pas 4 euro me veti, këm pas 2 blizyka dore, një zingjirë, qaj zotrija më ka vu mu pistoletën, nga miloti më ka qënë peshkopi, ku e ka përë. Nasë një manirë, nasë një manirë. Tjetërën, mësanem ka vu sopatën, ka thonë të të mi pishë familartë e tu, për me i
që ku kam vloj. Me i lekët, babës ti nuk duat no, no, i gjët tjetër. Nona ka orë me vloj, shëshrus, i ka vona fat qakin në dora 12, o nisë pukoni i kuksit. Atere, përparim, të lutem, e ke firmosur këtë dokument të këjanturi, të këtëria, e ke firmosur. Atere, të lutem. Të lutem, se zdi gjonë. Se ke lexuar fare? Po, vetëm në shkrim me ik rrezikit mos më mbyll. Lekët borx. Ne kam lekët. Atëre të dëgjojmë pak me Rushen, si ti ka dhën lekët? Të lutem. Me Rushe, të lutem si ja ke dhën 42000 euro? Se ti japësh 42000 euro nuk është pak. Para ato 42000 euro. Kan bonka, për 10 vjet janë bonka që ti të ke dhënë. Po, janë dhën edhe lekëdore? Po. Edhe me bank. Sa? Edhe me bank. Po. Të lutem. Ka 10000 euro. Të lutem përparim, ta lëm të flasim, të lutem. I kam gjithë letrat. Se dip se si mora. Okay. I kam gjithë letrat në shtëpi që i kam gjerë. Pra me bank, për afërsisht, sa lekë ke dërguar? Po se kam shifrën letrat. 42000 euro, zonja. Ne i llogaritëm, i shënuam, i bënë loteri. 42000 euro. Atëre arsyeja që ja ke dhënë, pse ka qenë? Ta thosë vetë arsyeja, ai që i kërkoi. Po ti ja ke dhënë ai. 42000 euro morën parat më vaj, oj, ju lutem popull, ju lutem shikuz. Ato, përmi 10000 euro, gjithë kalojnë, du të kalojnë me bankë, mu për të tu mërdoj, se kur këm pas grua këtë, edhe, a, ka qenë grua për me jetu me mu, ma ka voni një më okej, po unë atë një më një akum shpërbluj me shumicë edhe me jetë. Përmë kesh me timër, i ke put babin timë, dhe ke me fajte, për parim. Kjo zoja ma kishë bëndë, më tonë një kulash pas finje. Kjo zoja të më thonë nuk dhe dhonë 22.000 euro se janë pare mu. I ke marrë të gjitha. Une, qka ja kom borgja, ja për qakin të. Atere, qëfar i ke borgjë, si pas mendimit tënë, qar borgjë i ke? I kom une përmi 15.000 euro, si kam pas një cent. A 15.000 euro, ti pranon 15.000 vetë? 15.000 ti pranoj, une i këthej, do me thonë, për qështi. Një ma shtu. Njëse 15.000 euro i ke marrë pesh. Përmi 15.000 euro, për parëgjësi, unë nuk i pranon asë të tërë. Atere, juve pranoni, jo 22, po 15. 15 sa kom borgjin. 15.000 euro. Po mirë, 15.000 euro, se kësaj zonjës po i kërkon dokumenta. Po ti ke dokumenta, ti ke marrë. Po ti ke dokumenta, ti. Po ti ke dokumenta, ti. Jo, e presë për asaj, sa ti kam, si ti akom, si ti ka dokumenta, jo, dhe ti jap 22.000 euro. Zotri, 5.000 euro, vetë me fajt, i ke marrë atë ditë, ke marrë babën tim për dore. 2.000 euro, si t'ja kam, unë e kam i këthuj këtë pasurin. O, pas bajt që? Ardit, a ka mundësi pak një, se unë e di këta në rëthënje në që jemi në këtë punë? Po, atëre me qënë se dhe ju një... Qështë a i që fajt? Me qënë se ju... Unë jem që e gjike i ke pa besë, pi prizreni, në autobusin. Jo, jo, zonja i ni, nuk ka me... E dhe vlavi i ka me dhe në gari për kinda pimin e Këtë dhe më trajtë s'ka fërë me folë për të. Edhe njerë, me rushe, se nuk më kuptonë më duket. Këtë thirur motrën edhe vlajnë tënë? Po. Të lutem, u prezentuam që në fillim edhe ky zotria ka si vllajën dhe dajën. Po s'ka pra, si që ti të drejtë. Jo, jo, si jo, ka marrë lekë, po e di që ndapimin e vllajëve po ti. Ka si dy familjar, të lutem. Ka marrë përparimi lekët, nuk ka qenë ai vllaj vet. Ai ka marrë shtëpitonë edhe na për banka dhe ka marrë dorës. I ka marrë. Po, bej, unë të nëzje kuranin aty, poj bej që i ke marrë 22.000 euro. Unë të poj bej në kuran aty, ma nëzirë, rrasë ka zoti, ti ke marrë. Me mund t'i sështi në sanë. Laureta, të lutem. Me mund t'i sështi në sanë. Nuk e keni që zërë të lutem. Jene janë ru me kalof shmi, jene me mund t'i sështi në sanë. Kur ti si kishe marrë ato lekë? Laureta, edhe njërë po të pyes. Juve, ju ka marrë personalisht lekë? Asni cërë, asni jo. Po të lutem të ashtë i përparim. Po kur flasë nuk fletë do t'i mërë. Zonja Eni, të lutem. Zonja Eni, po se papin ti me kishe marrë. Ke fajt e gjiu 5.000 euro kesh. Por një paradit e kishin marrë. Mu se njo, se njo fajt. E njef, e njef. Njef, të marrë. Zoti nuk e njo. Kartë babim të nuk e gjakar. A imaginon qëfar thot ti? I more lek në 2015-ën, po për t'i këthy patë në 2015-ën. Qyre, në 2015-ën do të punë bërjanë, se nuk i këthyve. Në shqit që gjasë nga tyqanin, për parin të shqit se tyqanin, atë e këtishin zvica. Po t'i s'ke turp, mos i the vjerës time, se ke fletë ke hoteli vjerës time. Une, kur nuk kam jem burë, burje. Ke fletë ke hoteli vjerës time. Burje, familar jem, ma ke akuzu nonën me do t'jallë që stafali. Stafali me do t'jallë që ma ka ke akuzu nonën. Se në nejme nuk mirët me magjia dhe gjonat, të lutem, se nonë në këtë qërë, në familjare. Ini familje, fletë vjerën time, që kam 70 vjetë që tot. Kam të shpitari, si the vjerës time, jetoj në Zvicër, kam shpian Zvicër, kam të Laureta, pa kemi orë të drecim me zgjadha. Atere, një moment pak ju lutem. Nuk kemi orë drecim këtu me zgjidhë, nuk kemi orë dhe jo me makuzu mu. O, përparim, një minutë. Zotiu, kam nevoj për lek, sa
lek kam un peshoj lek ty okay. Laureta okay Laureta Laureta të lutem atë ju lutem ku falet me ju lutem dëgjojm Lauretën gjat gjithë kësaj kohe që është motra e Merushes do dëgjojm edhe vllajën e përparimit sepse këtu duhet jemi të barabartë urdhro Për qatë punë që është po thot vlavi, jem dakor t'i rri deri sa t'jem gjallë. Që do të thot? Në kijut, janë marë 3 mjera pri në kijut, edhe pi babas në kijus 2 mjera janë dhonë. Do bëjnë 5 mjera. Tukse miru që ai ka që 3 herë, ka një mjera bëjnë 3 mjera. Edhe kanë jetur në Tiron një kotë gjatë. Afër një vite. Jo, lasë një më mjera. E plus ku ka erë. Po, po ta dëgjojmë pak këtu. A është gënjeshtra pa që këno kranë që tu? Qëfar janë ato letrat që kemi tonë? Letrat janë që ati... Vëqëm pak, vëqëm pak. Dokumenta, pa. Që librimi ku pagu 5.000 euro për që ato të rëndunuat në për peshkopi. Po, kur ishe furë, që se mërë? Të mërë, që më këtë ratuë. Ske të shme du me mu, këtë ratuë. Ushtuke, ushtuke, një vite gjithë duk kemi gjithë. Hajde tu, unë jem burë, se unë, hajde! Po e kisha puni! Për e vetën ti, kënë e prishë qëlibrimin ti, kënë e vetën ti, kështu ke prishë qëlibrimin, këllon njëtë katë rrugve! Po e kisha puni tjetër! Këllon njëtë katë rrugve! Po e kisha puni! Zotri, ushtu, ke pse ma shtronë! Po, Lauret, mjaftë! Po e kisha puni tjetër, më? Po lutem! Burin mund ke pas me e tue! Po pëse përdem me marë! Kërë! Kërë! Shtuke! Qëto, për momentin une, si përparim, nuk kum dit. Jem koni shtresuon, jemi shtresuon, jemi rizikuon. Më ka marrë qaj zëtrija. Zëtrija, pëtë shtuke, zëtrija! Mos fol, tashti. Une nuk e një fare për kush ishte. Më ka thirë nonën, ajme telefon të vetin, nonën servetin. Më ka thirë festimin për me marrë mu. Une, për rizikit, si përparim. Por më i qetë, lutem, po, më i qetë, po. Ora, jemi rizikuot. Po për qëri e rezikuar për sotë që të këtu një punë që së konë e për të jetë atë ku. A, rezikuar se do këthesh lekët, apo jo? Për lekët e ke rezikuar të tua. Për shkamër se edhe i këthej unë si ti këmë marë, për si këmë marë, unë i rezikuar. Po pra, po, të lutem. Nga Miloti, këmë kanë kapë. Po? E marën vesh, më i qëtë, më i qëtë. Se nuk e rëtë vetë, se të tërzotë vetë. Po, jemë vënue pak me dë gjonat, Tho, jem konë me fugonin, regull, ku jenë filan venin, me shfar machinje jetë që kje machino, unë jem konë parking. Paska po kur, ta jem e shumë. Laureta, a mund të flasë t'lute? Pas prit. Jo, do flasë t'anë t'lute. Pas prit. Mosën e ka dola i sotri ju, m'ka ka bu për qotë, rrëng. Se shkove vetë, po. Pe machinë staj me m'ka qitë kre. Motra vetë ka dolë mropa, shëqru s'ka pos me bez mropa. Edhe më ka që për peshkopi, se ka menu se unë i hiki për pare, unë se ka marrë buë... Se e su dërzove ti, për shduke. Të lutem. Unë e ku marrë për me jetune. Atere, të gjithë. Miki, shoki, dashamiri, një mojmë një një tjetër, kërë është mundësia. Po jo e mashtrim, jo rrenë. Moment, këmë ka marrë mu kundra mamë, ka që jo për më ka kapë... Se sërë të të shlikë... Ka që në peshkopi. Po? Mi ka kapë me telefon Unë e ka ishim natë e ditë, nga quen me një po dëmë. Ardit e vërtet onë kjo. Ja kemi në kjo unë këtu gjallë, është në kjo unë të ditë unë të bravo. Zonja, Zonja Ini, apo të nërhej të lutët. Në thore, ku e ka. Të lutët. Ma ka të irë dhe vlajë, ka nërë nërë atë dëmëlletë. Të lutët, ma mu të nërhej. Kemi shkuet të në ferja. Për me në shkujt një kontratë, ta më kitë 22.000 euro. Unë e pe tuktës, pe frikës e këmë branu me në shkrujt, oke, 22.000 vetëm t'i pështë jetës. Atere, pas publicitetit, do t'na të regojnë në kju nëse është e vërtet apo jo, pas publicitetit. Jemi një sekund për parim, të lutem, sepse do doja të digjoj pak nga Nekiu, a është e vërtet kjo? Zotë jartë, ti u shtuk nuk u gjenë të asë me një vend. Më falë, po ju drejtova, Merushe, po jo më... Jo, ku do flasin Nekiu. Merushe. Nekiu, 2017 ka pësu aksident, me paterica, si e mori për parimin, ullu të ashti, ullu. Me paterica ishte Nekiu, ka pas të komën. Ku i mori në gjuat pistoletin, asë... Dijon. Jo, jo, Laurita. A i tha. Okej. Ne ki, ka mundësit nga japësht një shpjegim, të lutem se situata është shumë e rëndë, në qofë se ju... Jo, e rëndë, jo, për jemi sinqirë, të tek... Ani, do flasu për parim apo ti. Po, ti se i sinqirë, të përsa në shumë. Ne ki, bashkë të kojmë i sot për erë të parë, ka marësisht që unë kam telefonuar disa erë, për parim, të lutem. Kam telefonuar disa erë që t'ishe dhe prezent, edhe në seancën e parë, nuk e pranuar t'jesh, është zgjedhja juaj,
Mua më vjen shumë mirë që ju keni ardhur sot. Dhe të kam para përgatitur, duke të thënë që ky zotri dhe privatisht, por dhe tani publikisht, ka thënë një situatë shumë të rëndë. Pra, të marrësh një njeri, ta fusësh në makinë, ta rëmbesh. Zonja Enje ka... Dhe ti thuash nënës, ja hajde se deri në 12 nesër, për dyshe djalën e këtë vrarë, zonja Enje... Kjo t'ashti është vetëm mes jushë, kjo nuk është e verifikuar. Janë të vërtetë. Por t'ashti, po ju dëgjoj ju. E në thirim nonën. Se sa more mashtrusën sërvetën? Mashtrusën e vetë të sonë dhe bushmi thonë, se unë e mburë. Jo, me nënën tani s'kemi burë, me rushe. E muski asti të mos ma vëvudzo. Kopi! E që të mos ma vërëndohë edhe njërë të lutem. Me rushe, ruaj qëtësin dhe... Zonja e një. Kujtes me gjuën. Ruaj qëtësin tonë dhe mos ma vëvudzo vëvudzo. Ka pas ka me panelinca, tani do të gjojmë ne ki unë apo jo? Ne ki të lutem. Përparim. Po më rëndë gjoj se më ka bongo. Mirë, të lutem. Zonja Eni, sa për përparimi që thot, më ka marrë peng, e kam gjithë në milot me makinë vetë personale. Po. Më ka marrë vetë i dy, ti edhe një shëqru, se ti tremi. Një sekundë, një sekundë. Përparim. Jo, ka dalës. Një sekundë. O përparim. O përparim. Ka artë është ti, o përkëtë në publik. O përparim. Ka një shpizë jatë i shpizë të foli, këto shpisja ti, mjekon dali begu, shpije kretat. Të lutem, mjekon një shinerë, shpiteme këto sta një shpij. Qinterë! Tani do flasim si njerës? Po. Ulu. Po, kon shpiteme, s'ka ton jo. Jo, nuk do ngrijesh më. Po, rrimë vlasë, unë e kon faktet për kindapimin. Po, zotë më kon këmë zotë drecija sot. Festim. Drecin dhe të lupin, no. Festim, të lutem. Po. Zonja Eni, unë zotë rinë, e kam gjithë milot. E kam marë për peshkopi si dhondër. Po. Po. Uja, ka mundësi me më pru ujti kushe, se për mu ka ngritë tensioni, alo, se jem me shëqerë qëtaj, uj me mësjel, se kam... Uj. Uj të lutem, zotris, po? Ju lutem si dhe një koli me uj shpring. Ule, u shpesti, se kam shëqerin, se ma ka uj shëqerin, se ta 14 kjo. Të lutem, të lutem. Qecoje më vla? Po? Se i më qecuje, se ma kanë bon një punë, si mikë fundi... si zondraj, që qish ka grabit për milotit qaj. Se parë në përëtoj e për gjatë dhe dhënë dhe jatë gjatë ka petë dhe të spetë. O të lutem, o përparim. O përparim. O përparim. O përparim. O përparim. Kujem është një të që 8 vjetë si s'kam pa afare kem bëllë telefonat. Përparim. Ush, pa thushti, se s'kam drejt. Je kom të shpia jem e mali begin shtisa erë, ke omër se gjuk buk kemi taku e se. O, ke shpia jo të kam tjo 20 erë, prap të vi, unë të shkia. Ajde bujrëm, shpin qele kije. Po dhe këte mija ke për t'i pagu ti. Ata tishtë e 2.000 erot. Sa? Tishtë e 2.000 erot e ti ke për t'i pagu ti. E presin precin për 22.000. Edhe? Ase të regullem, be. Me qëtë që që ka puna kësho? Kam advonesa për 8 vjetë, si ka shkrotu. Të lutem, neki, të lutem. Juve dhe baba juaj bashkë me motrën keni firmosur të kontratë. Po, tani, kështi me zorë. Lekët që ja ke dhënë, arsyre, e ti që ja ke dhënë, si ja ke dhënë lekët, 200 euro. Si mi ka dhënë lekët, drëzomi lekët, të trego lekët, si mi ka dhënë 200 euro. Ja ka dhënë motrë me babën. Juve nuk pranoni pra që keni rëmbyër, zotrin? Jo, jasë nuk pranoni farë, ashti mënin. Ashti mënin. Atere, po i të dhejmë përparimit, përparim, në momentin që juve jeni rëmbyër, po, sepse mban përgjësi për shdo fjalë që fletë. Juve keni denoncuar i ndërmërë, pasi në ndarë nga në kiju, po pëses ke denoncuar, po pëses ke denoncuar. Po shkoshe policit! E qova një shok, e këm pas një shok në armjeca, e regulloj unë punë leje, se e ko ka fshat buke, të ka një muhe, i ke një muhe, leje, po su merë me këtë punë dhe e kemi lojnë për Zotin. Kush është njeri ju? Një farani i bejtë, e kia i shok e ka. Jo, kush është njeri ju tani se ti punë e farani? Shok e kaj. Është shoku i në kiju? Po. Këmë që se lampë, a shokë, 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 më sta apim të gerostin, më sta bëjmë rostin. Edhe këmë lënu në shukë, se më tutë, këmë rëzik, në për spitalet, qyre më rëzoj, qyre më rëzoj, që mërë me menti edhe në të Italijit, që mdo spitalet e tuja, o zotri, zotri, dhe këtë babës tim që amore, kujqove, kujqove, zotri, nuk kem jarë të kush ka qenë spitalet, kush. Mërë i t'i këtë, më kanë qitë në dializme, që ka kam një pareve, që kam apartamente, kam lokale, kam gjithat. Po i pakush të jake, shumë mirë qike. Shumë mirë i ke për vete. Shumë mirë i ke për vete. Po ti faj do qes lokali fushka thot. Se më shkujtë me bom, plaçkite, me plaçkite, me pasovarë për minutit, me qundi, për me shkujtik. O zotri lija to, pëse të paracitit të njerë ke zëneli. Për parimi ti kom borgë, për gjigjem. Më ke borgë, i te që ke borgë, apo jo? I kom borgë, po si kom kaq. O i zonja e li. Po ke 15. 15 kur dush. Jo, 22.000 euro për 15 euro i krymë. 22.000 euro dhe ka malë funesë. Asë të se borë, ishe, asë të finin, kune, e lupin 500 euro. Edhe 500 euro
Ma paguaj ti dabimin. 500 euro. Mi paguaj ti dabimin. Bërsh më kije për të njetën. Duke dana për zonë për kru. Bërsh për të njetën më kije. Sa more lekë, më shduke. Ej, bërsh më kije për të njetën më kje s'mu. Qepe. Për të njetën bërsh më kije. Qepe. Se të njetë. Zonja e një të njëta për parim. O për parim. Më falë, kam unë një pytje për parim. Hajde. Përse thot Merushja që ti u shduke? O, u shduke. U shduke. Mi umbi këndoke, se më nuk jetoj me ty. Për parimi thot që ti ke thënë që s'du me jetu me ty. Ja, pa, me papushë para publikit. Nga së të një, nga një. Atere, cila është e vërteta? Cila është e vërteta? E vërteta për ka smu. E vërteta është kjo. Ta t'i gjojmë pak për parim versionin e Merushe. Ka smu, e vërteta është kjo. Prit, ta t'i gjojmë pak. I mori lekët? Po. Do t'i kthej brenda 2015. Treko mi si ti këmbar lekët. Po, të lutem. Ku sha? Dgjoj, një minutë, okej. Atëherë dgjoj. Për 10 lira kalon në bank. Dgjoj. O për parim. Okej, o Merushe, Merushe. Nuk ka as lidhje fare me këtë punë. Merushe. Merushe një sekond. O për parim. Në çfarë viti? Po ulumo për parim. Unë kam vetë motrës, ju kam vlezë. Për parim. Po ma kanë ma kanë nuk moralin. Mirë, për parim. Unë nuk kem një familje me mu karakter. Për parim, të lutem. Çfarë ku ishe ka 8 vjet? Po tu bën e gjatë. Po ku ishe ti tani ush? Kishe prishë librimin, kishe lënë vetë katër rrugë. Çe librimin? Do të shtar. Kur më keni qutë do të me çatorë, me papotan. Pa me nuk jetë gruaja jote, kishe prishë librimin te tava vetë. Zonja, ti lutem, më lejo. Pesë euro kanë arxhune për peshkopia, shkodra, libra. O zonja Eni, çe librimin ka prish në qytetin e Tirana. Se më çe librimin ti ti bëshim ne ti me lekë. Po, shumë. Po, shumë. Po, shumë. E kam me letra, kam për parim. Okay. O për parim, në çfarë viti i more ato para? As jo, a e di. Jo, më jo, ato 15. 15 në shkjo. O për parim. Ti pranon që o për parim, ti po jo më jo. Po një minutë. Rrezikohet shumë se ma kanë pranuar. Një minutë, më dëgjoj pak. Ti pranon që ke marr 15. 15 i kam. Okej. Në çfarë viti ke marr? Në 2016-17. U! I kam marr ndo. Mashtrus i gjatë. Pastruse rrënë. 2014 i ke marrë. Okej. Atëre, më fal, le të themi që i ke marrë në 2017. Pra jeni martuar në tetor të 2015-s. Po, po. Okej. Shumë mirë. Atëre, për parim. Çfarë sa ka sot që primi 5000 euro që më ka harxhuar. Për parim. Duhet më që ti primi jo që ka harxhuar zotri. O Merushe, më fal pak, ju lutem. Për parim, të lutem, për parim. Ti pranove që ke 15000 euro borxh. Borxh. Për 6 vite, pse nuk i ke kthyer këto 15 euro? Shumë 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 për Zotin, ku ma ka po atë punë për Allahin, se s'kum pasë të me thonë se një shumë të kemë burti, mos, po jem frikuë për ati. Si i fikë po, telefonë, pse do kesh frik nga një njeri që ti kthesh para? Ti e din ku i kam pizdesin. Jo, a i nuk pranon, ne kju nuk pranon 15. 22 me ben kuran 22 Ardit o mashtru prandaj këtu është i gjithë problemi. Zona Eni, të lutem, o Laureta, dëgjoj tani, të lutem, tu nuk kemi ardhur të shajmë nderuar, kemi ardhur të zgjidhim problemin. Zona Eni, të lutem, të lutem, 15000 euro ky zotria i pranon që ja u ka borxh. Bravo. Pranon 15 ja i ktia që thot ja u ka marr është e pa dokumentuar. 42-ja tuaj, zonj, e keni të dokumentuar përveç sa këtë në bonka. Ka marrë lekdore, lekdore. O pra, janë lekdore, pra, të u një në lekja. Që juve të arrestoni një shifër që e keni lekdore. U s'kam nevoj për lek, unë e peshojnë lek, ato pëse boni këtë gjest. Se boni këtë gjest të mbi këtu mu, pëse boni këtë gjest. Zonja Eni, të lutë. Nuk ka për t'ja falë zoti nga që ka pojnë. Zonja Eni, a ka mund si nitro doja janë, po do me fol dishka? Pa ta dëgjojmë pak Dajën. Kur ka ardhur për parimin e Daja është ti e zerra për mua, ja ka për kushe, i punoj. A zotëriu nuk e kam njoft, atë nuk e nja. Nëse nuk i keni dhënë lekt, ju lutem, mos thoni se keni dhënë. Ju lutem, ta jap me beqë, kurse ti për parim, nëse i ke marr lekt, nëse i ke marr lekt, të lutem, ktheu a njerëzve. A ndo gjove, nëse i ke marrë lek, jep para publiku drejtësi. Po nëse si ki, jep drejtje. Dhe ka marrë, zotri, dhe ka marrë, dhe poj me
be këtu. Shteti mirët me palën e tive. Mos kishte marr lekun, nuk visha sot këtu. U zonë atë e peshë në drejtë. Lutëm se m'kejt apruve. Pas forti se marrë të të tartë para publikit. Zonë e turpë se s'kam vlejtë. Turpë të të mbasë, majtë. Iki të rëti me volë, turpë të të mbasë. Ke gjitha copën e mishit. Ke gjitha copën e mishit. Ke gjitha copën e mishit. Po të gjithë mundë. Po të karakter. Po të karakter. Jem familjar, mos mërano. Qa, pasi, jam dekët rrugës, dik. A ke pa? Qa, dekët, i kemi me djerës. Me djerës, se pitoj dhe unë me djerës. Të gjo, këtu. Ka Allah për mi, ka Allah për mi. Laura, të lutëm në litë flasë. Kur isha i sinqertë, të lutëm të flasë, aman. Po, pra, po. Kur isha i sinqertë. 100%. Po, më letë flasë, të fasë, të goja. Më letë flasë. Si ja për burri këtë apimin ti me vlaj, në arme kam minuti me grabi. Po, pri, Të lutem. Po, kur isha i sinqert, se mos e presion telefon, mos i thuj në kiut, mos i thuj Zenelit, ne ko jen telefon, u siguron me fale me shoferin? Asnjer. A ke fale me shoferin? E ti shumë mirë, ka e ta kaj, shumë mirë, ti jaj. Doktor, të thuj, të thuj, të lutem, shumë mirë, e ti jaj. Shumë mirë, ti jaj. Të lutem, mos fal, a ke fale ti me shoferin? Në kosh zonja? Ke turp, i ke marrë likët dora. Si erdhe me pëkinda pu me vaj, nga minuti. Ore, ti ke fol me shoferin. Si erdhe me kop me maqin, në qitët mund, shoqëris. Të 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 Beqen para firme me du. Mira, të erë zë do të pojtë nësim, të nënësim shtetë. As 15.000 euro? As 15.000, as 100 dorë. Kjo pundohet me kanun. Se qaj buru në kuskua dhe kërja ku marrë shbit vetë, edhe vlogin e ku marrë. Nuk isha, Festim, unë festim. Unë e gjo në kinë, kam të Po shko drejta e me punë me pojtë, në kushon jo. Jo, festim, të lutëm. Tani, përsa i përket asaj që na the, që kjo të e zgjith kanuni, tani kanunin e një fri ju. Kanuni, po shpëllin me fjallë o blasë, unë e ditë të gjitha të rëtonë. Jo, kanunin të thash dhe njëherë, mos e përmënd më se kanuni është një gjë të cilën shumë shqiptar, e din vetëm nga historia ose e lexojnë për libra. Po. Juve që i besoni zotri, vazhdoni përdoreni. Ne njohim ligjin. Dhe keni ligjin e duhur para ligjit. Jo, të lutem. Të lutem. Atëre, ky zotria ka pranuar 15.000 euro publikisht. Jo, pasni mënyrë. Zonja thot bashkë me ne kiu 42.000 euro. Të qoftë si të gjitha, nuk e ke gjitha zonja jeni. Pas më fal vullaj. Apo bën me vëmë para publikut do burr çeto çka do më folu. Ja ta shohim, dëgjoj ta shohim pak si ka votuar publiku, jam kureshtar. Publiku është në favor të për parit. Bravo! Ju përshëndes gjithë. Bravo, Kosovari, prap jem tu. Po, Kosovari, lekët. Mos e përdojnë. Kosovari, janë shqiptarë, janë britanë, të lutëm. Të lutëm. Me rushe, edhe njerë. Vetëm edhe një fjallë. Po, qëfar e të njerë, se së mblatë? Një minut, ta dëgjojmë qik dajen. Pavarësisht, nga cila ona nën publiku, për qëfar arsye nuk të lamë të qasë. Po, së më lamë, i ke marë, të kisha lutë me i këthy. 15.000 euro da i këthej. Mun ke tha që s'ke marë hiqë. Ka dëgjojmë dhe me rushen të lutem se të tërë folët. Po prisë se mi rushen se unë e këmë rrënën me posë, ato të me folit. Qepe, unë të flasë. Po. Shimi i thunë me flajë të këtë e kushjet ti mërë. Vila më rëgojë. Të lutem të parim. Ka drejt me folë në flajë ati të mi rushen. A jemi në dytë bërë për bërë. Po, zonja e një, kur ishte i sinqert, pse i thote shoferit, me ko është mi rushen? Ardit, a në me folë a pende prejnë këtë mision. Është Mirusha ka fol me shoferin. Po, më këtë ke thënë. Po, pse foli kur ishte i sinqert? Sepse ka folur. Pse si ajtut? Ka menduar, pra ka menduar si shkëtëria. Ka pasur frikë nga nekiu dhe njerëzit e mjerë. Busho, një aflaure, të qo.
Un? Si me ka ardhur nga kinda punë me 10 milionë. Jo, jo, shu jo vëlla, ulu ti çati, ulu se unë tash ja tham para publikut gjithë. Marrëziat e veta s'ka gabuar. Po tani ka të po marrëziat që s'ja bar fytyra, ajo kam ka trashtuar marrë ka trashtuar. Ajo ishte marrë as karakter as gjë. Prit të lutem të dëgjoj. Po. As ti jam kushtet të gjithë ti zarra je për mua mo. Le ti zero, kthej lekët papës time në mos të zgjat më. Atëre ta dëgjojmë. Po fak, Merushe, Merushe. Urdhëro, urdhëro. E kisha nënës mund. Po. Si sonë, si sonë të ku ka ku për parimin? Ka thonë për parimi? Vazhdo. Hajde sa do t'jam 35.000 euro? 4.000 euro ke marrë atit milot me qëto. 4.000 euro ke marrë pare. Merushe, Merushe. Ke marrë 2 unonë sa dore, ke marrë bilisykin e qafës. Gënjen. Gënjen shti. Mashtë të po, pa publiki kënë ja votajnë aty kërë që kërë gënjen. Merushe, po. O Merushe, në kur ta shikosh vete në YouTube, do shikosh që zëri yt ka buqitur gjatë gjithë kohës. Po së mlenë të flojë, së ngu marë, foli këtu. Po gënje, gënje në moment. Shikoj si reagon publiku, shikoj si reagon publiku që thua që s'mlen. A mund të flasi pak vllai i përparimit të lutem? Ska që shkona ujë. Ska që flasa i të të mirushja me... Atë, më fal pak. Se çfarë ka të flas ai apo jo këtë jo. Dgjoj, dakor. Po pra po. O Laureta, të lutem. Duhet të respektojmë njerëzit. Unë kam shumë të qartë që dy zonja nuk mund të vinë këtu dhe të kërkojnë para kot. Prit, pikërisht. Pra, unë nuk mendoj që vinë dy zonja e thonë tim ke 42.000 euro, ja ke marrë babaj tim, të fusësh edhe babaj dhe vëllë. Prit pak. Por prit, prit. O për parim, të lutem. Po njën mërë mikësëm ka shkatru më marrë. Dakord, mërë, o për parim. Nuk unë do doja shumë, si që respektoj ju, do doja të respektoja dhe vlajnë e për parimit. A i ka qenë me... Po të lutem, por, atere, ju do të kuptoni mirësjeljen televizive të quajtur, e cila në këtë rast është realitet. Duhet të digjojmë edhe vlajnë e përparimit të lutem. 3.000 euro mi ka dhonë, në kia për në operacion, nuk ndollën 3.000 euro. Pasaj, baba i Mirushës mi ka gjetë e 2.000 euro, bëjnë 5.000 euro. Pa. Mësa ne vlavi ka vunë kënë një gjërbim, që anë ajo në kunora, që i thonë ju, tu nuk e di. Celebrimi. Ka vënë kuror. Pa. Mësa ne Mirushës ka qëtë 3.000 euro, ka 3.000 euro, ka 1.000 euro. Pa. Bëjnë 3.000 euro. Pa. Këto parat, hajë su një merë kur për jetë. Po pse? Se vlovit me ka vëllë të jëmë, prinë mi lotë, e dherë atje, kom fakte, kom argumente, këtë gjithat. Ti i kënje, ti i makebon, ti, ti i e. Nasi më njerë, ti i e, ti i e, ti i e. Ti i trahtin makebon me disë milotit. Ti, trahtan një shti. Këtë ditë, alo nuk e përfundova ti. Po, ja të digjojmë pak, po. Jem friku mi këtë i lekë. Përparim një sekundë. Jo, të friku i pjerë mi lekë këtu, do të O festim, nuk po të le vlaj jotë, jo, në, vazhdo. Ku kam shku në Dibër, për me marrë vlavin, ishte në name e për une. Po. Me parët e qati burë, ato nuk e arroj kur për jetë desa të desë. Po. Ja kam borgë ato. I e mirë njës. 3.000, e 2.000, 5.000, e 3.000, ato mund t'ja japim, po i jo. Po shka ki këtë ndenë më shesh, këtë ndapimi vlavit, që une këmë shkua këmë zarë pi kësë amnicës, më ka që të në Tiranëja. Me në në ta, me ky, me gjithë shok të e vetë, më kalon jash. O, zotri, kini marrë lejë, këtë smukë që më kohë të notera, pëse nuk që më dikon tjetër nga këtune, pëse nuk që më dikon tjetër. Ardit, nuk jem dhe të folën me gënjë, ka për me fakte. Pëse që më kurin tim, këtë notera. Me argumente, se në vetë kam qenë. Se ti burë në ki bashkërut, vetë bashkërut tje. E, pëse nuk që më dikon tjetër nga notera, i ke marrë, i ke marrë. Përparim, përparim. Si që ke marrë, do t'i kthesh. Do t'i kthesh. Ka, mashtruse je. Nuk ka, mashtruse je. Shuj, ti më sëndaj, më sëndaj. Ishe pas mote për muti. Nuk ka, ishe pas mote për muti. Ishe konjishtare, ishe këtë për palet ishi t'ju. Ti, ti, su kthesh poqin që ke marrë. Atere, edhe njerë, të lutem. Po ti kur deshe grup, se për samore grun. Në tratove, kishe shku, kishe prisht që li prinde, dalavere, Kam një pyetje, zonjeni, sepse disa herë për parimi artikuloj fjallën tradhti. Pse akuzon Merushen për tradhti? E ka i për qyteti prezeni, se një me ditë në kush. Si, si? Ka për divorci. Po, jo, sepse duat të sqaroj për gjithë në spektatorë shqiptarë. Ne, në Shqipëri, e quajmë kur tradhti është kur shkelet kurora. Kështu që unë nuk, edhe publiku, sepse edhe publiku dë gjonë. Kurora më ka shkelë. Po, jo, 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 jo. Më falë, o përparim.
Pra do doja shumë, do doja që të ishim shumë të kujdesshëm. Merushe. Prishja e celebrimit. Merushe. Merushe. Prishja e celebrimit nuk është tradhti. Okej, pse më ma prish pa? Atëre, më vjen mirë që sqarova për gjithë telespektatorët këtë gjë, që të mos mendoni që Merushe ka pasur një marrëdhënie tjetër. Edhe një herë, Merushe, edhe një 8 vjet të tjera, po? Në qoftë se nuk do kisha ardhur këtu, këtë përparim televizion si çe parë me sy. Pra, të lutem. Se se ka një marrë gjykatën po tash më sa vite. Erdhi se të dëgjoj që fole bashkë me Lauretën dhe së bashku i drejtuam një thirrje. Dhe ja ku e ke përparimin. Përparimin nuk mund të thot ato që dëshironi ju. Do thot variantin e ti. Atëre mes jush dhe përparimit ka një dokument. Dhe ky dokument është kontrata e uadhënjes, të cilën Zoti përparim pretendon, gjithmonë pretendon. Prandaj dhe për fat e kemi ne këtu. Që juve jo, po mos ndërhy pra, mos ndërhy. Të lutem. Pra kemi një dokument. Që është kontratu a dhënje, të lutem. Një sekundë, shumë, shumë. Jo, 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 pra, të lutem. Të lutem. Nuk i quna i likë dorë. Jo, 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 të lutem. Më falë. Kemi kontratën e uadhënje së vitit 2017. Po ku ka drejt në të lutem? E cila, me të gjithë këto pretendime, nga palët, tregon, që Zoti përparim, ngrë, një pretendim shumë të fort, që është marrë dhe rëmbyer nga Miloti drejt peshkopisë për të hedhur një firmë tek noteria Jangulli. Tani, për sa i përket rëmbimit që flet për parimi, jo vetëm për parimi, po të gjithve, në qovë se ju ndodhë një gjë e tillë, gjëja e parë që bëhet nga moment në dorësta e firmosjes është denoncimi. Pra, vërtet e firmose, jo, të lutem. Vërtet i firmose, të lutem tashti, jo, të... Laureta, të lutem, sepse juve duhet mendoni që jeni tani vetëm ju që flisni këtu, jeni gjashtë. Unë jam një. Dhe nuk është në edukatën dhe kulturën time të ngrë zërin në këto seanca, por jam e detyruar nga në njerë duke parë gjuhën që ju përdorni. Tani, të lutem, më lërë të shpjegoj, sepse nuk është vetëm rasti juaj, është rasti shumë shqiptarve. Të vish për para publikut dhe të ngrësh pretendime, të pa argumentuara, kjo është një gjë të cilën ne nuk mund të bëjmë zakon dhe regull. Regull është ligji, është fakti dhe argumenti. Juve keni bërë një kontrat dhe po ju pyes që nga fillimi seancës dhe deri sot. Keni prova e nderuar që i keni dhënë 22.000 euro këtij sotis, apo vetëm një kontrat. Jo kontrat duhet pajisur me dokumenta apo deklarata notariale të njerëzve të cilët kanë përcjell këto shumat e përparim kryeziu. Të njëjtën pyetje i bëj përparim kryeziu. Laureta e tha, euro që i ka dhënë. Laureta e tha që janë para dorë. Edhe përparim, edhe ju nuk keni dokument për 15.000 euro, apo jo? Po? S'ke dokument për 15.000 euro. Po gënjemi për shto gjë? Shumë bukur. Atere, të lutem, ndodhemi vetëm për para kësaj kontrate. Po? Dhe ju me të drejtë thoni, unë kam shtëpira, kam biznese, kam gjithë shka. Po, kishtë shtëpi, atere, po, të lutem. Ne nuk flasim dot, as me kanunin e festimit, as me fjallët tuaja, ne flasim me gjunë e ligjë. Ne presim drejtësinë në të gjukotë. Dhe sot neve kemi këtë kontratë. Pra, o do pranojmë faktin që kemi firmosur, sepse në fakt, juve s'keni denoncuar, jo të lutem. Kemi firmosi, do pranoj, si s'keme të. Merushe. Po, jo se e theti me shkeme të, dhe të pranoj, të lutem. Se ka imponu as fush me shkrujt. Tim ka imponu, e më të qurë ma të trinë, me bopën tonë. Tani, e përkëm pojnë, përkëm nojnë. Qo se të një ju, përparini, përparini. Te, noteren, pojnë, edhe pyte. Zonjeni, a bënda që me dhe një fjallë, edhe e mbyllim këtë mision, se s'pas ka të mus gjithë kur për jetë. Ne ta prano që e zotnia, a një piku ku e ka shtin, me në shkujt, është kontrata, a një piku ka pas me alo burgjën ati zotnis. Nuk, për shë lekët që mi ka dhonë. A një piku, zënaj salë kurti, ti ka dhonë lekët, me rusha, me geu, me shlekët, s'ke burë a një piku, a se një fa një piku. E një vla y, që e ka bon vlavit këndapimin. Dijo, për parim, më duket absurde që dikush për te i frikës. Po nuk mund të jetoj njëri u këtë jetën me frikë, o për parim. Të lutem, të lutem. Nuk jemi me notere, mund
të folni, se si mi fut. Merushe. Merushe, në qofë se nuk më lejon, do të thot që je fajtore. Kam përshtypjen që ti je fajtore. Të lutem, përsa kohë që ti... A, jo, pa atëre pse nuk më le të flas. Po të lutem të ashtë të flas. Vetëm një fajtor ndërhyn pa fund dhe nuk e len tjetrin të flas, se ka frik, po 8 vjet. 8 vjet jam në halër artit. Po pra, po, më fal. Mus më fal ajo. Po, po dhe... Merushe, prandaj dhe ne po t'i hapim... Merushe, Merushe, prandaj dhe ne të kemi hapur derën dy herë, si askujt tjetër. Pra, ke marrë kohën televizive më shumë se çdo njëri tjetër që ka ardhur në shemin e gjyq. Ajo që duhet të thoja është që çdo njeri duhet të denoncoj një moment, rëmbimi, kërcënimi, sepse përparim ka shtet, ka ligje. Në qoftë se nuk ke mundur dot në Shqipëri, në Kosovë, në qoftë se s'ke mundur dot në Kosovë, në Shqipëri. Shiko, ne besojmë në ligj, ne besojmë në rend, ne pikërisht, dhe ne të paktën po flasë për Shqipëri, nuk marë përsi për të flasë për Kosovën, dhe pse jam besim plot për çdo institucion atje, për më tepër që ka dhe prezencë ndërkombëtare, po, por të paktën në Shqipëri, rendi, në momentin që ti denoncon, të siguroj që reagon, dhe reagon me forcë. Usmuna, më kanë smumë. Okay. Por ke një firmë këtu i dashur. Dhe ajo që thot zonjeni, ajo që vlen është firma. Për shpirt nonës, se për gjallë, dhe kam nuk kumë ditë mërë zëtëri, se unë jam koni friku, se më ka vusë, po të qapër me. Po kanë kaluar mbi 6 vite me. Po 6 vite, se ka dhe me më rëme, më këmby, me më mashtrime. Se se ka po të nëncimin atë e pra. Ok, zonjeni, si si dhe të kjonë. Gluta mund nërhi. Jemi në sekundat e fundit. Kujtë në shenja që ka lansuani, të pranoni të lutën. Kujtë në shenja të mërë, po këtjen. Atere, do bëjmë një marveshje të përbashkët për të lënë një fatë kohor. Për parim, unë të që aty, së më zëshë kur zëmë në shkujtë. Atere, ju se pranoni borgjën 200.000 euro. Nuk e pranoni kur parje. Jo, përse se pranoni. Atere, të lutëm edhe njerë, gjykata do gjykojmë bi letrat që keni. I keni gjitha. Një marveshje në tërmjecimi mi dispalve. Pra, pranon të bësh një marveshje me Merushen e Kiun edhe babaj në tyre? Qka me bon? Atere, juve tha që i kam borsh 15.000. Po. Dhe kjo duhet shkruar. Hajde, shkruje. Pa tjetër. Jo, nuk e në me në shkruj se ka letër shkruar. Në shkruj që të një euro, do një e një spranoj për anë. Ndërko që... Lëvaketi, që të letërën. Ali Begu këne ka pruaj me arë. Ore, Ska ka punë kiu. Okej. Kush është Ali Beku? Sa kurti? Kush është Ali Beku? Jetë janë fëmia, familja sime. Tia. Je Ali Beku. Mos më shtim ato se ke ikë mi prizanit pa ditë no. Ke ikë mi prizanit. Atëre pranoj që 15. Dhe gjej me dru se ku me ta ku mbon ta ku. 27 të tjera nuk. Kina gënjeshta i ke. Shporru. Atëre Laureta. Menduam që sot do dalim me një marveshje. Jo. Por gjua e tensionuar me disjush, nuk po na lejon që neve të shkojmë drejt saj. Atere më vjen keq, por sërish në këtë fillim të ri viti, shihemi në gjyq. Bravo. Ashtu. Bravo.